Procesi integrimit europian kërkon bashkëpunimin e të gjithë aktorëve politik dhe institucional të vendit. Deklarata është bërë nga kreu i grupit parlamentar socialista Oland Balla, njëherësh nën kryetar i Këshillit Kombëtar të Integrimit Europian. Balla kujtoi se Shqipëria ndodhet në prag të publikimit të raportit nga Komisioni Europian dhe po ashtu të marrjes së vendimit për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Integrimi Europian është një rrugëtim kompleks që kërkon bashkërendim të shumë aktorëve, qeverisë, kuvendit, institucionet gjyqësore, partive politike, shoqërisë civile deri tek qytetari më i thjeshtë. Nuk mund të pretendojmë dhe më lejoni ta theksoj që është një qasje totalisht e gabuar nëse do të mendonim që vullneti i qeverisë apo vetëm i mazhorancës nëse doni, do të ishte i mjaftueshëm në suksesin e këtij procesi. Në këtë rrugëtim duhet jemi të gjithë së bashku për të mundësuar avancimin sa më të shpejtë dhe të sigurt në procesin historik të integrimit europian. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Integrimit, Oland Balla theksoi se kuvendi prej vitesh ka shërbyer si urlidhse mes aktorëve të përfshirë në procesin e integrimit. Në një moment historik në cilin ndodhet vendi, kuvendi padyshim duhet marrë rolin që i takon atë të kontrolluesit dhe të monitoruesit institucioneve të tjera për përmbushjen e detyrimeve që burojnë nga procesi i integrimit. Përpos kësaj, kuvendi prej vitesh ka shërbyer edhe si një urlidhse mes aktorëve të përfshirë në procesin e integrimit. Dhe Këshilli Kombëtar i Integrimit Evropian është një shprehje e këtij roli. Mbledhja kishte në fokus procesin e realizuar dhe sfidat në kuadër të kriterit politik, kapitullit 23, që lidhet me shtetin e së drejtës dhe luftën kundër krimit dhe korrupsionit.